you pay. Baba i kësaj pune. Faleminderit, you pay. Gjakov, ku t'ju qet puna? Ku t'a sheh? Jakova Construction. Komplekse Jakova Housing. Fill hine ble e balesin, so superiore. Këta e në dy sponsor tanë. Faleminderit. Ju më kanë dhënë shumë për mi jua. Shumë haja. E kam një pyetje, Elber. Edhe për kështu që tash gjatë reklamave. Që është e mundshme. Historikisht, të më kujtu prapë Frashëri, ne ato e përbuz vendin tonë, e kretë poezit e Rilinda Ze e kemi me shumë dashuri për vendin tonë. A thua dhe atë kohë kanë po që popli spito tokën e vetë edhe kanë shkrupi zemrës plast, kjo ishte pytja. Oju malet me fusha, me lule, me lisa, me sa bukër, qetri gjua shqipe, qetri ku kemi këtu i dëbumi, qetri bose të i dyhera tjallë se për dine, për imon. Që është dhe mush me shka? Se je mbi njëri? Gjaku i shprishur? Në shkuptim i përzina? I shpërndar, ma. Qëfar poezi kemi, qëfar senet të fuqish, mesat dhe dashuria nëse dojmë vendin tonë. Koment! A të futja like që aty. Koment! Që shesheti si djalliri, këtë punë? Nuk po mbjen me në cilë autore ka thonë gjithë sen, pa e pa thonë që armiku i vetëm i shqiptarit dhe shqiptari. Pse me në kështu? Nuk e di besim veç... Pa, atë zë flumi. Aja qetra e, përëndia ndjeve, të rathtarët në alan pa atë dhej. Fishta i drejtojtë zotit. Thot e tjerë, re e gjuj kotë lisat mërfe. Dhe me këvrajme që ta pisa që në përshin, që është fagudzimi. Përëndia ndjeve. Me ka që e kësha përfundu në emisionin kretë. Asociacion një. Hajde, Pavlok. Hajde. Për fillojnë me pak ma thjeshtë. E ki ndorë jetën tonë, ku të dushti? Hajde, për fillojnë me Ani. Ani? Ani. Okej. Ani, shi për thotë? Canon. Canon. Okej. Nështë ta me provuë shumë herë. Provuë, ku gjës hupë? A mundet me konë zidhja a balë? Topi? Se të që është cannonball, po lidhët? Pak ma... Shko cannonball? Topi, gjyllet. Se gjyllet topi, se është gjyllet. Cannonball, anglesht. Po e tjera, ka dole se pak si pa lidhe. Shka thatë jo? Që kjo të canon, ku gjotë qeter së për të kujtona? Mundet me konë edhe... Aparat fotografik. Po nuk e di a shënohet me dy nëja, a me një Canon. Shënohet me një Canon. E pikrisht është Canon top! Oke. Edhe bravo! Me sa to ma lidhit pare, nuk... Që kjo kuiz? Nëse o të pa që vërja Zvistrani s'ki nevoja zilë, po pashaportin t'i son të emer. Qëtë ma dhe herë ato? Bofors, shka është? A kështë ditë me të pasdojnë Bofors? Ja, me shtos... Top Suedez. Big Bertha në vetë e kumë një. A kështë ditë? Po, me këto e kumë dëgjue edhe që dhere kësha konfirmu të aman që është topi. Howitzer me të pasdojnë? Ja, Howitzer, jo. Super topi, shka është kja super topi? Asë që thonë nuk... Jo, ajo është super bowl, nuk është super ball. Ajo, a petë s'mu kishë lidhë me që kjo e para dhe fundit po, për ndryshë. Edhe ka bo një fashë super topi, Ilber. Edhe trokit në dyrë të shumë shteteve të asaj kohë, 3-14 vjetë before, që pasës jam një ingjineron e. Po, e kam i top luftarak, që e gjumë shumë lartë. Hesë pra budal. Që që e kine zanot në Gjakov mu, të jam bo hesë pra budal. Trokit një përdo shtete, Saddam Hussein i qohet jablinë. Super topi, merë vesh Izraeli, fopja bombardon. Nuk u konë kene për media, për meje një kanini që ashtua, një atër një mjë. Vazhdo, përfundimtare. A, përfundimtaren. Në adeshti, në zisër, për ty kantonin cugë kena me ta falë.
Ti bëjmë danaja qikave të kalbrak me këllu. Për mua, veç masë që kjo është topi, veç një përgjigje po më lidhët me zito. Futbolli. Natër e mirë. Faleminderit. Suit me sti pa frabon me kësi përgjigje softa. Për t'i kukë i poshtër. Ja, lejti me provu. Bravo, bravo për Cannon Ball. Hajde, Dri. Vazhdoj me Bënish. Bënje. E lartë. A të provoj besim zidhën e bës? Po? Porta. Bravo, jodër astin tonë. Bravo. Festim. A e hopëm B3? Shka të më thuti, B3, B3. Motel. Hoteli edhe, a shkojmë, motel. Motel. Mo, ka dole për se, dhe që është si më vjenë marrë që kjo fjellë ku të përdorët. A më është internacionali, vese? Normal, marrë. Motel është hoteli vogër, s'kaj rrugës. Te na kanë qara vesh. Vizitit, vish ku të bojnë, dash për shku, për shembol, për qytetit në qytet, duhet shme hi ne për botel, për me dalë bashkur të anaj. Po. Do më thonë, qatë shumë ka. Po ishim kohën popull i pangin bukë, bre. Tunt. Ma zoma keqë për ne. Ja, nuk kam në e varë përgjigje. Nuk kam një shka përfundimtar. Ti kemi hap? E hapën B4 shet? B4? Hoteli! Ta shku shka pak ma shumë pare. E lartë. Dhe di me shkuja e 2 orë ma vonë. Shko gëllë, këto sena du të mi thonë që shtu të kodune, le ta di popli shko ka botë. Shmim. Sa për o moteli? Jo, në gjithë. A mi me shku me zhivjen? Ja. Smoja? Ja, me ditë që këto musteqe zgjede në mis universit. Mis musteqja? Ski qarë pa qelë një. A s'kom qarë pa qelë? Logika, ta spikoj pse? Hade. Se me njësë ashtu, ti fol pa qelë, jo. Kjo fol pa qelë, kur më marru mërë bëbë? Ani, pe hopën pro... A e hopi të nishin, pa do përgjigjën e bërë. Na pash qilësin. Qele? A dhe e qilën të nishin. Dit lindja. Bëja? Zgjidhja bës, paroja. Se edhe hoteli edhe moteli me pare lidhe. Edhe lartë, paroja lartë. A hotelin ko këndohë pa guzhinja, ko përshkaj këra? Unë kështë ishtë tërsam? Jo? Jo, okej. B2 besim. Hajde B2 për bab. Qisej një kajtut i këtë se shumë e leto bëja. Shtëpia. Okej. Dhe me ke di unë e pozitiv se se thash. Po dhe? Edhe kërë është sindrom shqiptarve. Dhe me kune e di. E letë është. Jo. Hajde bab, hapim. Të hapim C4, shen? C4, ishë që më knashet në asociacione. Bë, shabë a thëtë, bështilja. Bëja. Bëja qati, qati e lartë, shpia ko qati, kolmi. Pa, pa. Besim. Qati e lidhë, dhe. Pa, mire kiti, po jo. A, qatia. A bënë me provu zidhjën e cës? Jo, pa qelë. C3-shin. Okej. A, pa, jo, pa qelë, C3-shin. Rëshfeti. Dorot. Bravo. Bravo. Jo që përgëzona unë, po u gëzova që të gëzu miki me gjithë gru. Mund është mi provu përfundim tërë. Dërota me të. Dërota. S'kisha thonë. Zdo me folë. Jo. Pe hopëm dë dyshin. Okej. Përbër njerë pelonë është. Dhe urtë me së ngocë. Patriotike. A mundet zhidhja e dësë me konë këngë? Përgjigjë është loshkë, solide, e zakon, më jo super inteligente, jo në rastin tonë. Jo në rastin tonë. Dalim gjeti, hajtë e bërë. E hopën tjetërën. D4 besim. D4, shka të pëthuti? Logike. Ok. Shka?
Çka do bëj në misione? Am kanar ditë të mira, Allah, apo do hecja, apo do të ka orë vakti. Ti dur xhep herë njonën, herë pi uj, bashkës telegrafit, tri herë, tik, tik, tik. Ku më ratu se adat me vakt? Ska gjo, a? Jo. Festim? Pe hapëm dëne. Dënje. Okej. Dënje, okej? Qa po thot dënje shi, që u bi uj? E le, edhe po besoj që zgjidhja mundet me thonë zgjedhje, zgjedhje let, zgjedhje logjike. Zgjedhje patriotike. Ku të manë zgjedhjet patriotike. Jo, okej. Okay. Kamera? Da shtë tam i derdhuj me bajgar, po hejsh pi mushi ta mon. Mira. Kështë që dhe me kem trolave, qash që më keni fascinu me ditëri. Ka marrë ruja bukës, qështu foli pali dhe une. O ka marrë shumë bërë ke emisit kolla që sa? Ma bët zile. Eh. Kush e ka fjallën? Drini. Dhe tre be, besën. Hajde pa blok bre, qështë bre, shumë bështu me ne? Minë janë jasë më lovë. E shenjtë. Ta shenë pak ma të hapta, ku janë të bukra për besë. E provojmë? Besëm. Hajde. Ti e bon bukur afër me fjallën zgjedhje, jo afër për vëllonu. Këngë? E ka thonë. E thashbë. E thea. Në fillim. E ka thonë. Jes, se pas në një. Hajde dhe një për vëllu. Skam. Një qka. Festim? Ma herët kesh me s'dy opcioneve, zgjedha zgjedhjen. Hajde. E ma si funksionoj, për zgjedhë i s'to dytën, në shta që të ma dënë. Sjellje. Sjellje patriotike, sjellje. Sjellje lehtë, sjellje logjike. Qëka logjike ka të bëjë me matematikë? Qa kishit thonë tash? Qila zgjidhja des? Detyr? Yes, apo të lidhët? Detyre letë, detyre patriotike, detyre... Logike. Logike, detyre shenë. Hajta shenive dhe Ben, kush e ka gjithë Ben për i stafit? Ta shë ndërtesa e lartë, dihet që ka kuptim. Po gjithë mund të mëtojmë japë një kuptim ma të ronë, ma të fellë është dhoma. Dhoma lartë. A, dhoma lartë, okej. A, pra. Pra fundim të arën? Topi. I topit, i dhuratës, i detyres, edhe i dhoma. Edhe dhoma e. I dhuratës. Ose vishë dhomë, bërnë. I dhuratës, i topit. I topit, në sport, drejt për drejt me sport. A me sport këtë bëj? Drejt për drejt, kolona a me futbol, që hajë që me futbol. Gjëtë kunë, gjdo sport që o me top. I dhuratës i dhuratave, edhe i detyres. A ke qëtë Ilber? Shronja parë, Ilber? P! Marë ndihma. Shronja parë, P! Marë ndihma. A më i me shumë me zinë? A ki fjallën ti? Ha? E ki radhën ti? Po, ke. Cila është? Ndo është ta prekja? Jo! Se që ke më ledhë ma shumë prekja e topit, prekja dhuratës. Prekja detyres. Po, më ne prej. Ka detyrat pa prekësh me thu, kësi që në si zoja. Ka gale që jelim na, djemë për lujnë mirë, mas ne me dashme një mund në fundën i mëj. Kushe ka gjithë qeter? Sigurt, shkronja dytë, rë. Rë. Po. Pranuse? Yes. Jo. Okej, pranuse. Pranimi topit. A, pranimi. Dhom pranimi. Okej, dhom. Pranim dëtyrë, kur e pranon dhe dorëzot dëtyrën, dhe... Dhura tabi pranu, jo s'pi marrë, jo pi marrë. A, është okej? S'keni nej muan ku dikon, nej ojo që për përpilimin e asociacioneve dhe fjellë kryqeve, për mbrojtjen e grave, edhe lë, qësh është, lë vëvë, lë vëvë, qësh është ta? Ja. Asociacion dë. Dë, okej. Hajde, dri? Benje. Benje. Pjanisë me bëtë. A, është okej? Po, po, okej. Top, ha, bravo. Gjuha. Gjuha. Okej. A, e hopën bëtë reshin? Ka dole marë burë, më dëmja marë ka fërën për gojës njëri. A, harua që e kohë të gjithë. Ka dole marë shqiptare e unë marë burë. Ja, li vdunë mu stesit, besim, ta është nalë. E, po,
Shqiptarët lëvdoja Bosteçet. Ja, u pasi shoqë i herja kena pa lëvdur Bosteçet, nuk urrike më beto, a di kush jam unë. Veç kur këshyri futbol nuk e kam shak, po mas nisi në ato këshyri futbol, pjallo fjallin këtina. Me futbol, me kënje? Me Barcelona. Aj, Real Madrid, a? Jo. Edhe njënë qëto është për mas me qatë e këtë. U shem dhimin, ta Manchester United. Pa. Ma më se ej. Kiri fitu? Po, me Liverpoolin, sa sa u datë? A të s'ke në lu? Ajo horë në shtrejme. Më falni me Liverpoolin, ku lujti Manchesteri. A s'ke aty Manchesteri, hisha? Barcelona kem të full, për Barcelona. A, falj. S'ka në lu atë, ta. S'ka në hisja, ka në lu, veç Liverpooli me lu. A, besëm ta. Edhe në pëmirësi, pa. A, pa më doke si do të vëvës. A? Ku t'ja arsutoj, ne i ka bim. Pa. Ta qërë të kanë pas të të dukës, a një shka me do? Pe 2010-ës nuk e din që është me fitu trofet fort. A disa ma bukër është rruga se sa qëllimi. Qërish kanë qef, ho, me s'pë bëhë zbohër. Se më bëhë më bëhë të bëhë të bëhët. Qaj, edhe vëse. Vazhdoj. Hes, më sënë filozofo këtu. Asti, asti. Hes, luj. Se si arti këto më në kanë zhëndim. Une thash me hopë bëtreshin. Hajt. Pa dhe hopën bëtreshin. Shku me zhidhen për me më dore? Shqipe? Bravo, jo! Jo, anë. Ofer, gjerë. 3! B2. B2. Vetur, vetura, gazeta, gazet. Edhe gju. Hajde, 3! Por si vala. Gju, vetur, gazet. Nuk është e zashtë, e? Që ke vetura pëse hini së të... Që ka bashkë një mënë vetura, sidomasë në Kosovë. Ka cilë shesha si kjera. Do ishe në parkë, që të fshejë në parkë, vëdi në malë. Ka her shë komë në gjoma, shasë shë. Nga pa në për foto, vla. Në për... O, vla. Jo, besim në... Plus, nuk në ka hije, heqë. Hapim një. E hapim B4-shin. B4. Nashta mos përna një. Hajde. Kjo është e letë. Hajde. Veshin. E. E. Oh. E. Okej. E. E. Zyrtare. E. Zyrtare. E. Zyrtare. Ha, bra. Zyrtare. Bravo. Dyfish. Dyfish. A ki përfundim të arën për zyrtare, sa kishe mujtë mi ditë, Pablo? Që denjë për vyshë si e vlea? Nga mu, se zban. Spo rezikojmë, pelon më nja. Shkojmë të drini, hajde drinin. Drini, pa shritëm të akrymë ma shpeq të. O? O dë. O dë, hajde rëshi o dë. Shui. Tema. Temo se tema. Shkojmë përgjigje pëse. E hopim o 4-shen. O 4. Fa të lujtë një përbojnë në knaqin këta dy gjemë. Që do përna një mojnë pak ma shumë. O, 4, mentori. Mentori. Dhe tema. A, zhida përfundimtore, diploma. Të! Yes. Diploma, diri mbrojtja diplomas nga sulmet aerore, tjertja. Diploma dhe zyrtare. Ufa. Yes, kam një shka përfundimtore. Dri! Së përrezikën njërë. C4. E, lemra të fojës për lishë, pa fojë, ma fojë. Mëse gjashtë herë më fa C4 së lishë. Ja që zotin që të kuj më steqet. Mëse këtë e në simbolike. Po për dite, po, si e ti djali mirë për me pasë më steqet, s'ka mune. A, si e i he. Se kuptove që shtos, po helikop. Ku të thate e shtos, dhe e këshak të shmërë se kuptos, i su, ne ke lajë studios, di që shishin do zhurë, ma. Pop ke zërimi, dhe sh Cannonball. Pe hapëm C2-shin. C2. Pe hapëm pe provojmë që po detë. Bo. ADN. Ha. Zidja 9C, prindi. Nuk të rëshojmë në ty me të thonë nga bim. Masak të du. Masak. Masak se prindja. Kromozomet. Sa kromozome i ka? 46. Që ashtu? Fëmija i mërë 23. Pobës 23 nënës, edhe polirë nëllë dhe ne. Ju lënë kapa-kapak. Ju pagunë borëshin. Ju merë huo. A këj ide tjetër ti për qëta? Jo. Qëllën jo? Masë i një shukë? C3. C3, më spionimon.
vërtetimi. Vërtetimi, okej. Okay. A ki një ide? Ma sakt të dojem. A, dhe në, vërtetimi. Fëmija, fëmija. Pra, u nëse në ashtë të e cilën? Me vërtetu, a, dhe në. Që të pari jeni të prindrit? Vërtetimi. Jo, besim, s'kam përgjigja. Festo? Dhe, pe hopëm të nishin. Ski qare? Pe provojmë. Hajde, këshurë me s'pët një mund të nishi? Babaj. Babaj. O dënë. Tashi. Shka du të më thonë qëto? Babaj. Të zgjidhja? O dënë, vërtetimi. Që kjo vërtetimi është... Mi vërtetu? Për mes o dënës? Kom. Kromozomet, s'po më mërmenja. A që qeli ule pra se është e zërsh për mërën në mandë, jënë ka folë. Atësia. Atësia, oke, ja se kështë në kësha gjithë. E, oke. Për vazhdojmë të ndriri? Denja. Denja. Shpikje. A mujna me vazhdu me zgjidhën e dës? Po. Shkencora. Bravo, jo. Që të përre keni me shëtit? Vazhdojmë. Pe hopëm D4. D4, bravo, djem D4. D4, bravo, bravo, D4. Ndërkomtare. Shpikje edhe ndërkomtare. Shkojnë e pojë lëbje, përdo me ta kalzu? P. P. S'kom di shka zidhje për momenten. Po presim. D2 besim. D2? Hajde, hajde drin. D2? Kategoria. A shkjo ju qëtë dika tjetër, pëtin? Dika tjetër. Ju një marë. E ka kjo David Coverdale i kong. Jalla shofer, jalla. Jo, besim s'kom përgjigja. Hajde. Pe hovën dhe treshin. Hajde. Po besim që kemë zirë i pjetër. Hajde. Testi. A mundet zidhja në ndë më konë prania? Jo, a? Yes. Ja vlejtë me... Dren! Drejn! Diska nalt, këqy është e besim, po sëmë po të bitë. Ja! Loja ke! Këqy është e këta këshë pe iki. Jo! Hadja, e leta që kjo. Jalla shofer, jalla! A i konë, ka më do këtë është si? Vë! Me pëf. Ilberi ka thonë pëf dhe mire ka. Shofer pëf. Shalilës me shofer, me pëf, me test, me kategorisë, një shka... Pilot? Ma mirë me ikë... Se dhe prokurorin gjykosin pa avokat e Filburg. Mosë i rime... A dhe demo? Pilot. A ki pilot? Jo. Jo. A ki... A? A, që sa mirë që aj... Që sa lera, ka e kete trullovë. Dhe me ka ki autoshkollë, dhe me ka ki patent shofer. Pitin? Patent shofer. Jo, vish patent, valla. Patent. Ka në gjoni për fundimtarë. Pandima. Pandima. Patenta. Hate se ka bëshku, mi u dhesht një emision në qetërsi, si në mjetë në gjysta ta. Diploma zërtore, diploma. Problem, a? Problem, allo. Kënjë? Problem. Shkroni a parë kushe ka gjithë? L. L. Okej. E treta? Që? Bileqit. Licensime. Ose licenca. Licensimi... I atësis, a me dit, dashtjes, da ka bash-bash, a me dit, Bob i licencun dhe me. E kë, kë Bob falc, po dhe kë i përzin në thmi.
qatë e pari, qatë kuptim, fjallë e bukur shqipe, fjallë kajmak. Tim. A gjithë, Ilve? Shkronin e dytë, për ju kanë zojë është O. Se shkronin a parë është diqy si zgudzojmë i përmenë. He! Edhe hesim. E aksis, e patent shoferave, e diplomës dhe zyrtare. Leta shua dhe që. A është okej, Ilber? Shkina i vrejti në ojo që e vinë? Ojo që. Një kolonë, hajde. Ojo që, përta. Nostrifikimi për ta shtojnë, ta. Nostrifikimi? Po. Shka i bjenë? Shka i bjenë? Hajde, Ilber. E shtetit. E shtetit. Të Kosovës. Letrat kredenciale. Qikjen, qaja qa bërë? Ma qikjen. Pak i bifar, lady in red. Zita ta. Shumë bukër, si të tu si qilë. Magjik. Zemra i me zemë, si o të jashon cek. Diploma zërtora, si e patenta. Por, zotën asë. Ha? Diploma zërtora, si e patenta. Ha? Le oqë, s'po më me lidhë kur qysh. Jo, më... Jo, jo, s'ko lëhe. E, mes... Po, një lë dika e një da. Mesë më ndomër bijuteria, shka folin. Shkronja dytë është O. S'ko lidhë me lë. E, e, e. A, fuqizimi? Onë e shëndrove vetë një U, përshka këtë trajtave, si a i që këtë apo është da lipi, pa. O, që? E, he ka mërë, asë që, asë O. Vëqë O, asë lë, asë që, bërse. E, sheshet mërë është tu? A më kini botë bonë, vla. Më do kështë shkrivit këtë plumë të hinë skenë dhe më këmi ka shti do pa e në gjepa. Bonë të bonë, si O. Për më rejë, këtë ka fërë? Shtetet. Zëra, kajtë të dinë vishë nga të rajo. Ja, dhe të edhe. E, ti për shemblë, sun shkon me kërë në Zvicër për dalë. Zguzo me vozitë. Okej. Në Austri. Gjermëni po, që ta shë kanë bovonë Gjermënia. Shkon ti me kërë, thotë, shdrëp për kërë se s'ki drejt me vozitë. Shka du të me bo shteti jonë, përmi binë shtetit tjera të Evropës që me nalonë njeve ku të dalë në dhe me të bë. Që pjusht të edhe një, mirë, në gjithet se fjallës mirë, që të fjallën që pjë lypim, na mërë kuptim. E të edita jo. Ne hargjun me laptopa, batajit, me kajtë. Në kjerë, dhe shka po lidhët, po... Ani, a thua kanë gjithë njërëzit në përshpia, nëse e kanë gjithë, ata pi qelim edhe na. Se është gatë. Ja, po besoj që e kanë qelë. E shtetit të Kosovës nga... Nga po. Okej, e gjeta më bëzit. Po se dija shunja dytë u e tash. E tash. Njohja. Cila pi bje e treta u e, ku kam habit, na. Qa, na. Se e treta ku ka kona, pishen. Që e dora për gabimin që na gjete. Fandi. Shkronja një është një shkronj, e dytë është o. O. Rezulteshen shkojmë të hajmë bukë, se diqëm. Shruj, festimi 260 miles per hour me pëhë. 260. Edhe 160, Gjemil, Balbushi, 260, edhe 160. Bravo, sa parë për jashtojmë të redjemve përshka këse shumë simpatikën? Edhe 40, bëhet 460. Atë him, ja 500, ja heq. Him. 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 Për rëzikaj, për mostejse, për rëzikaj. Valbushi, për të të hekja 10, mjesin 450. Bojnë 460, ku t'ja shtojnë 10? Edhe 40, besim. Edhe 40. Për mostejse, 40. 500. Qetora, 500 euro. Regjia, shkryve 500, se më knaq. Fandere, qënë. Po. Bravo, djallë. Fandere. Ka kina i porosi, në isam? Porosi, ja, këgjë. Ti, a kina i porosi? Jo, veç mjë falenderu. Jo, jo, që ki prosti që ajo SMS, ku i ki me, jo, vës ta fol t'i këtu ljeve. Jo, s'kam kur farë prosti e. Jumë knash me ju. Fanderit, shumë. Përbes. Përbes.
Qëndrimin freestyle pas tras që loj, që qështu t'i shka duhet. Të një ka ki i pas e që atë, masi që ju falja këtë ne, dash me knu. Pse? Shumë urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime për ty. A kina i kongë qëtër njotët se që kërë me vaj vaj, vaj vaj vaj, që me vaj vaj. Shumuri me për ti, shumuri. Pazet copa, gjysë shekulli. Në kaj ma. Dokët si një zetë. Dokët si një zetë, mu pa, si 12 vjeqe ku të furë. Kajtë, në për ma shala. O, këzëfsh, punëtori, dhe pest punëtori që i kom taku një jetë, të është arberi, që u me i këna. O mërë djallë e djallë i ri. Po, dhe djallë i ri. O, normal. E me nëzishe këllut shumërime të habite, bukon të këllu në për këtes, gare për kafiqe, a më në shka zga bëni. Hurë, bre, kom ju boqë, do e mision, a më i pasdeqe. Që kusë të ndëruar, festimi Drini, Sërdaja Dugoshi, Bibi, Bendi On, do një ka një kongë dhe për do alimnan s'kenë që atje. Për s'kenës për do bëhon. Shtyjmë pak si sim ka vajzi. Esma, ti s'po të zi bëtu, esma, lak. Tjallo i ri, von me dore, von me sy, von me dore, von me sy. More tjallo i ri, von me dore, von me sy, von me dore, von me sy, von me dore, von me sy. Nja di qika trin karshi, nja di qika trin karshi, von me dore, von me sy. Nja dy qika trin kërshi, nja dy qika trin kërshi. Shtati saj vor si bajran, shtati saj vor si bajran.